Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës me mua në studio zoti Denion Ndrenika, gazetar. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Para pak minutash është votuar dhe qeveria e re e Kosovës, pra është mandatuar qeveria Hoti me 61 vota pro, 24 kundër dhe 1 abstenim. Si mendon, cili do të jetë roli Albin Kurtit pas kësaj? Albin Kurti zgjodhi një rol të gabuar që në fillim. Duhet të themi atë që qartësisht e din gjithë. Askush nuk ka dashur që Albin Kurti të bëjë kryeministër. Askush nuk e ka dashur vetë vendosen që të udhëhiqte qeverinë e Kosovës, ndosën në 2-3 zgjedhjet e fundit ka pasur vota edhe të mjaftueshme. Ndoshta praktika e punës së lëvizjes vetëvendose ka qenë aty që dilte jashtë kuadrit të përgjithshëm të një sistemi politik, që do të thotë kundërshtuese, protestuese, e papranueshme, po flas për aspektet e mira që ka një lëvizje. Aspekti i keq, ai që e bën edhe në qëndrimin tim të përhershëm, meqense kam jo pak vite që edhe ka punuar në Kosovë, pra jo pak, është që Albin Kurti pranoi të bëjë pjesë e sistemit politik duke hequr dorë nga themeli i krijimit të lëvizjes vetëvendosje, ishte protesta. Nuk po flas për aspektin patriotik, apo ku janë ato, jo e njohim Rambujen, apo njohim planin Aktisari, si do të sillemi me një referendum të mundshëm kundrejt Shqipërisë, pra për bashkimin e Shqipërisë që ka qenë themeli vetëvendosjes. Albini nuk u tregoi qëndrueshëm në këto pika që ka pasur në bazë të lëvizjes tij. U full sistem dhe dashur pa dashur është si të jesh mes kopes së uqërve dhe të dalësh mbi ta. Nuk del dot. Lidhja demokratike e Kosovës është si puna e Gjermanisë në futboll. Ngadalë por fiton. Sjellja e të gjithë kuadrit politik Kosovë ka qenë e gabuar ndaj vetëvendosjes dhe shumë kusht që e vërente do kuptonte që nuk do të kishte një qeveri të mirë të Albin Kurtit me LDK-n. Për të gjitha rrethanat, për profilin politik lidhjes demokratike, për profilin politik katërcifrisht kundër të vetëvendosjes. Ajo duk që në proceset e numërimit apo rihapjes kutive do hapim 2 apo do hapim 5, votat me kusht apo votat pa kusht, jo po duhet të marr pjesë diaspora më shumë apo duhet marr pjesë, po flas një element tërësor. Fakti që Albin Kurti të johë një numër votash, duke i reduktuar edhe numrin e deputetëve, jo se me 31 deputet apo 32 sa ishin zënat para praka, ai do të ishte i pavarur për të krijuar një qeveri, po do të kishte domosdoshmërisht nevojën e një partneri. Mirë po kur 26 vota me 25, pra 26 deputet me 25 deputet, është më e vështirë se sa po të jesh 31 me 29, qoftë edhe për efektin pamor, ke 2, nuk është se ke një tepër. Dhe mbi të gjitha nuk është se përfaqësoi mirëfilltas një shprehi të gjithë votuesve të Kosovës. Për fat keq Kosova do të mbetet e ndarë. Do të jetë pak e vështirë që edhe qeveria e Avdullah Hotit të ketë një jetë gjatë. Unë nuk dyshoj shumë në aftësitë e Avdullah Hotit apo një pjesë të madhe të ministrëve të tij, sikurse nuk e kanë pasur edhe për të tjerë, sepse edhe duke i njohur edhe si profile profesionale, pra jo në profil politik, ata kanë qenë njerëz të aftë për të udhëhequr. Solidariteti, besimi që vetë Hoti e tha pasi votoi qeverinë, është i munguar. Dhe kjo vjen sepse makinacionet, po e them qartësisht makinacionet në skenën politike të Kosovës janë pothuajse si këto që ndodhin te ne. Është jo korrekte që të ndërtosh qeveri, siç ishte rasti i lidhjes demokratike me vetëvendosjen dhe pastaj të bëhesh kundër për shkak se duhet një ministër apo sjellja e Albinit është e tillë. Vetë Albini nuk duhet të pranonte të vazhdonte bisedimet dhe të krijonte qeverinë me LDK-n me ato shifra që u dhanë të deputetëve. Nëse ti e ndjen veten të pafuqishëm dhe e di që do kur do të biesh në kjo qeveri, përse e ndërton? Është e vonuar kërkesa e Albinit që ne të shkojmë në zgjedhjet parakosh apo në zgjedhjet e radhës, meqense kjo qeveri ra. Ai duhet ta bënte këtë që kur nuk i mori dot besimin partnerit koalicionit, pra LDK-s, për të formuar një qeveri të qëndrueshme. Dhe që në 6 tetor kjo u pa kjo rrjedhë. Për faktin se Albin Kurti dhe vetëvendosja nuk e do askush, për gjithë elementet që përfaqësojnë lëvizjen vetëvendosje, edhe për ato sulmin në gaz apo pa gaz, nuk do ta kishte mbështetjen e gjerë. Unë uroj që kjo qeveri të paktën të rikthejë besimin. Po them besimin te njerëzit pas kësaj periudhe të koronavirusit, sepse besimi politik atje është pamundur ta gjesh. Dhe normalisht gjithkund është vështirë të kesh besim politik nëse nuk ofron besim institucional, që do të thotë institucionet e paprekshme, gjë që ka lënë për dëshiruar, përfshi edhe interpretimet e ndryshme për rolin e gjykatës kushtetuese. Është zhbër vota e popullit, e njerëzve me një vendim gjykatës kushtetuese. Po në të vërtetë edhe vetë gjykata kushtetuese është shprehje e një besimi të dhënë nga populli një kuvendi apo një sistemi për të nxjerrë të anëtar gjykatës kushtetuese. Prandaj më duket e pavend kërkesa e Albin Kurtit për zgjedhje. Ti e humbe rastin tënd. Mundohu që ta rikthesh veten pa pasur nevojë për të tjerët. Nuk po flas për timonin, nëse timoni të merr një qafë ndonjëherë, kur vetëm të duket fush me lule. Por mungesa e besimit do të vazhdojë në Kosovë edhe me qeverinë Avdullah Hoti. Unë siguroj, me njohjen sa kam, nesër do dalë dikush tjetër dhe do ta zhbëj qeverinë e LDK-s.
pra po flas qeverinë e Avdullah Hotit. Është një figurë përfaqësuese e LDK-s Avdullah Hoti? Padyshim nga pikpamja profesionale, nëse dikush është i zoti, e meriton respektin. Është si puna një intelektuali që nuk mbledh dot vota, por të paktën flet dhe luan me fjalën e tij dhe me integritetin, me dinjitetin. Pra Avdullah Hoti është një figurë e mirë politike, është një figurë e mirë profesionale. Unë nuk besoj se Avdullah Hoti, nëse do të ishte në kushte tjera, do të dështonte. Unë kam frikë se Avdullah Hoti do të dështoj për shkak të rrethanave që krijohen. Sepse kujtojmë, të gjithë ata që bëjnë qeverinë Avdullah Hotit, ka kanë bërë qeverinë edhe me Hashim Thaçin, ka kanë bërë edhe me LDK-n përpara, ka kanë bërë edhe me Aleancën. Nuk kanë treguar qëndrueshmëri që nëse ne kemi këtë qeveri do ta mbajmë për një periudhë X kohore, pra të gjitha partitë bien dakord që detyrat e kësaj qeverie për 6 muaj do të jenë këto dhe pastaj shkojmë në zgjedhje. Sistemi zgjedhor është gjithashtu problem. Është me kasti tjetër. Nuk mund të lësh parti edhe këtu kanë, nuk mund të lësh parti që të kushtëzojnë me 1 apo 2 deputet. Le të bëjë një sistem. Fundja më mirë të ketë dikush më shumë në dorë po të qeverisë se sa të jenë këto, jo po një deputet këtu, një vot atje, vjen njëri si kanë tjetër. Nëse nuk krijohet besim, pra jo solidaritet që thot Hoti pas pandemisë, po besim të njerëzit, për ta rikthyer këtë besim tek institucionet, sepse përfshihet qeveria, përfshihen gjykatat, gjithçka, nuk do të ketë asnjëherë qetësi dhe nuk do të ketë asnjëherë qeveri të qëndrueshme. Kjo ndodh kudo. Për specifikat që kemi ne dhe Kosova, nuk besoj se një qeveri do të jetë afatgjatë. Ka një ngërç në fakt në gjithë këtë zhvillim, sepse Thaçi dekretoi Hotin, po vetë nuk i dha votat LDK-s. Hashim Thaçi është presidenti i Kosovës. Padyshim, të gjithë e dinë që ka një lloj nxitje prej tij për të rrëzuar qeverinë e Albin Kurtit, por ai nuk ka se si të diktoj Partinë Demokratike të Kosovës që Avdullah Hoti që pas çlirimit për të marrë një vendim në mbrojtje në mbështetje të qeverisë. Sepse do duket qartësisht që Partia Demokratike e Kosovës bashkë me presidentin Thaçi ka qenë nxitse për rrezimin e Kurtit me interes të votojë një qeveri tjetër pas Kurtit. Pra nga pikpamja institucionale Hashim Thaçi është sjellë me korrektesë. Nuk merrem fare me interpretimin sepse nuk jam jurist, pra që të gjykoj nëse kishte të drejtë neni 31 apo pika 2 për të ndërtuar një qeveri pa shkuar në zgjedhje, sepse kjo është çështje tërësisht juridike dhe me interpretim nga gjykata kushtetuese, cili do qoftë ai. Vërejtja që kam unë është që jo gjithmonë vendimet e gjykatave mund të jenë të respektueshme, janë zbatueshme. Por një vendim gjykate mund të jetë i pa respektueshëm sepse trupa e gjyqësorit është zgjedhur nga politika. Në rasti konkret mund të jenë zgjedhur në kohën e Hashim Thaçit kryeministër apo të Mustafas kur ka qenë kryeministër. Vetë Hashim Thaçi ka treguar që të riqet nga detyrat. E ka bërë këtë kur i lëshoi postin Isa Mustafas. Nëse do të ishim deri në këtë pikë, Albin Kurti duhet të riqej vetë. Nuk e fitoi besimin e partnerit kryesor në koalicion. Qoftë edhe me një vot më tepër të kishte nevojë për mbështetjen e LDK-s. Në këtë çast kur e sheh që nuk e zbaton dot programin tënd, atë që morë votat, në qeveri përse rri më? Po çfarë do të tregosh? Kokforsi. Më thuaj arsye çfarë fiton. Aq më tepër kushtet që u krijuan. Po unë duhet të di nëse vendoset diçka, ku shërben. Pra edhe ty si forcë politike shërben. Kisha përshtypjen se deri para se të vendosej 2 ditë më parë tamponi për shqiptarët e Shqipërisë për të shkuar në Kosovë, kisha një përshtypje më shumë se sa të lartë që Albin Kurti do të ishte përsëri kryesor në zgjedhjet e Kosovës. Vendimi për të kontrolluar shqiptarët e Shqipërisë apo me 7 ditë karantinë apo me 2 ditë karantinë e dobësoi në pjesën më të madhe të votuesve të vetëvendosjes që janë mbështetës të bashkimit me Shqipërinë, sepse ka qenë kauza kryesore e Albin Kurtit kur erdhi në qeveri. Ka patur shumë opinione. Padyshim. Pra këta njerëz mund të ndihen të lëkundur, sikurse mund të ndihen të lëkundur një pjesë e njerëzve të LDK-s që ishin më afër një qeveri me vetëvendosjen se sa me Hashim Thaçin për shkak të traditës që nga themelimi i PDK-s Thaçit, pra që kanë qenë kundërshtar ndonse kanë qeverisur bashkërisht. Prandaj Albini nuk është se ka bërë zgjedhje dur, jo thjesht në këndvështrimin tim, se fundi fundit këndvështrimi krijohet mbasi ka lexuar, ke ndjekur, pra jo thjesht se kështu mendoj unë. Pra unë nuk besoj se Albini bëri zgjedhjen e dur, nisur nga rrethanat politike kur janë ndërtuar qeveritë e Kosovës, mbështetje që kanë marrë partitë me vota, apo terreni që atje është i lëkundur në çdo lloj krijimi qeverie për shkak të këtyre që ka ndodhur. Pra jo thjesht se ishte Albini, kështu ka ndodhur me AKR, kështu ka ndodhur me Aleancën. Kështu ka ndodhur edhe kur vetë Aleanca qytetare, pra Aleanca për Ardhënien e Kosovës humbi gati 82% të këshillave komunal, sepse ishin pjesë e lëvizjes kombëtare për çlimin e Kosovës dhe lëvizjes popullore të Kosovës, parti që donin detyrimisht bashkimin me Shqipërinë dhe ishin pjesë e Aleancës. Pra të gjitha kanë humbur nga pak. Siç ka qenë partia parlamentare Bayram Kosovë, kryeministri ai i hequr apo i rënë në situata të ngjashme. Pra Albini kishte një pasqyrë të gjatë të këtyre lëvizjeve që duhet ta bënte të këndellej, pra të ishte i qartë në atë që do të vendosë, do ta ndërtonte qeverinë e Kosovës me LDK-n me ato kushtëzime dhe me bisedime të stërzgjatura 3 muaj ca, apo do të kërkonte shkuarën në zgjedhje. Dhe pika e dytë është tani, kur e peqë re, pse rri më? A e dëmtoi reciprociteti Kurti?
Ja, nuk ka lidhje fare. Ajo ka qenë nuk e mendoj fare këtë, nisur nga gjithçka. Është shumë e qartë që asnjë partner ndërkombëtar nuk dëshiron hapjet plot Kosovës marrëdhënie me Shqipërinë. Kjo është pika kryesore. Dhe kjo lidhet tërësisht me ato politika dhe me ato shprehje absolutisht gabuara, jo Shqipëri e madhe, jo Shqipëri e vogël. Nëse dikush i hyn këndvështrimit historik, nuk ka lidhje fare bashkimi i Kosovës me Shqipërinë e madhe, s'ka lidhje. Nëse do të flasim për një Shqipëri të madhe territorialisht, padyshim do të ktheheshim shumë herët, rreth viteve 1700 ca, 1800, kur ishin tre pashallëqet i Janinës, i Shkodrës dhe i Beratit. Ato kanë qenë kufi tej shtrirjes territoriale shqiptare. Ndërsa në aspektin gjeografik, ne kemi pasur të qartë kufi tanë. Lumi i Artës, nga Arta dilte në Presp, ishte lumi i Vardar, ishin luginat, ishte lugina e Preshevës, dile lart në malsinë e Rozhajit dhe këtu mbyllet pra malsia e madhe, nga Kulla, që është pika kufitare e Malit Zime e Kosovës. Pra kufi gjeografik janë të tillë, kjo nuk është Shqipëri e madhe. E dyta, pse qendra ka e drejtë për serbët, 5 milion, 6 milion, 7 milion të jetojnë bashkë, apo 10 milion grek dhe 8 milion bullgar dhe nuk është e drejtë që të jetojnë bashkë 6 milion shqiptar. Pra këto dy çështje janë kryesore që ndërkombëtarët nuk dëshirojnë asnjë lloj hapje të plot të Kosovës me Shqipërinë. Për shkak të kësaj praktike të gabuar që një Shqipëri e bashkuar mund të jetë rrezik për fëmijët. E përse nuk qendra kanë fëmijët rrezik për një jetesë më të mirë shqiptarëve bashkarisht. Po kjo është jo thjesht në aspektin folklorik, as në atë nacionalist, sepse njerëzit e kanë shumë vëllai, ti që je nacionalist, nuk ka lidhje me nacionalizmin, të kërkoj pjesën time. Por në këtë kushte jemi. Dhe Albin Kurti këtë e ka ditur me kohë. Filloi takimet si kryeministër i zgjedhur duke mbajtur mbrapa flamurin e Shqipërisë. Unë si Denion jam shumë i kënaqur, sepse tregonte vazhdimsinë e Albin Kurtit për atë që mori. Por tani e kryeministër, ti duhet vendosësh, do ta mbash referendumin e premtuar, a do ta rikthesh kërkesën e 99-s në rambuje, që për një periudhë 3 vjeçare një konferencë ndërkombëtare do të mblidhet edhe një herë tjetër për statusin e Kosovës, a do të respektosh raportin e parë të Kajajdes para se të fillonte marrja aktisari bisedimet, për që Kosova çfarë do të bëjë? Do të mbetet kështu, do të mbetet territor brenda rezolutës 1244, sepse nga Serbia doli, a do të jetë fund marrëveshja e komandos për marrëveshje ushtarake, apo do të jetë një zhvillim civil siç është rrjedha e pavarësisë dhe me këshillimin e gjykatës ndërkombëtare për ta njohur të pavarësisë si një akt i drejtë, i duhur dhe jo cënues i normave ndërkombëtare. Albini nuk e bëri këtë. Unë jam shumë i sigurt që nëse Albin Kurti, qoftë me kundërshtimin e plotë ndërkombëtare, do të bënte atë që ka nisur si vetëvendosje për të shpallur më një kërkesë për referendum bashkimi me Shqipërinë, ndryshe ai do të ikte, do ta iktin absolutisht, por tek votuesit e tij nuk do të thyhej besimi që ky njeri do vërtet bashkim me Shqipërinë. Po flas pa anën folklorike, pa atë dashurinë tonë atë i madh e tjetër. Po flas për veprimin politik Albin Kurti të ndërtuar mbi këtë bazë, bashkimin me Shqipërinë, sepse vetë ka provuar edhe pasi u zgjodh kryeministër. Ka ndryshuar strategjia, por jo qëllimi. Atëherë na thuaj cila është strategjia që ty do të përmbush qëllimin që ke si lëvizje prej themelimit, pra bashkimi me Shqipërinë. Dhe kjo për mua është shumë më e madhe Albin Kurti dhe unë ndruaj shumë sepse ata votues që kanë mbështetur Albinin mbi këto parime do të lëkunden të japin përsëri votën. Ndërkohë, Bashkimi Evropian në fakt mbështetje dhe vendimin. Pra, ky është arsyetimi që thash për reciprocitetin apo për heqjen e asgjë, e mbështeta mbi këtë. Pikërisht. Bashkimi Evropian mbështetje dhe vendimin e gjykatës kushtetuese në fakt. Po pse Albin Kurti nuk pati dhe mbështetjen e duhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Sepse mundësia një marrëveshje që unë do ta përshëndetja shumë, edhe nëse përfshin dhe shkëmbimin e territoreve, sepse njohuritë e mia, pothuajse të gjithë atyre që janë marrë jo pak me Ballkanin, ka mundësi të plota që edhe të ndash kufit, a do të humbim ne, padyshim që do të humbim. Por është e pamundur që ti të kesh fqinj si serbët, ku çdo marrëveshje e shkelin, ku janë nisëmtar të çdo lloj masakre dhe forme genocidiale kundrejt gjithë fqinjve, pra jo vetëm me shqiptarët e Kosovës, jo vetëm me shqiptarët e Malit Zi, edhe me kishën ortodokse malazeze kanë të njëjtin problem, me kishën ortodokse maqedonase kanë të njëjtin problem, me rumunët në Banacia kanë të njëjtin problem, me bullgarët në Vidin kanë të njëjtin problem, të njëjtin që kanë me kroatët, në Krajinë, në Slavoninë, perëndimore, lindore, jugore, ku diun në gjithë çka territori që ka Serbia si republik, apo si pjesë e ish Federatës Jugoslave, apo si mbretëria e hershme serbo-kroate slovene. Nuk i lash pa qëllim, pa përmendur hungarezët e Vojvodinës, sepse ka një lëvizje si ish Krajina Autonome Serbe në ish Jugosllavi për të shpallur pavarësinë me Nenad Çaçakun. Është ide ka hershme. Por Serbia kjo ka qenë. Dhe pjesa tjetër i mbetet i njerëzve. Dhe nëse këta njerëz nuk arrin ta binin kuadrin amerikan të plot për një mbështetje, pra për të mos dalë nga kjo varr, për të mos vënë flamurin e Shqipërisë nëse ti nuk e zgjidh dot atë çështje, por ti thua edhe partnerëve amerikan, ata e dinë absolutisht se kjo rruga ti do të shkojë një ditë te një bashkim, një formë bashkimi, unë nuk e di se nuk jam as politolog, po gjykoj që do të shkojë për shkak të rrethanave në Ballkan. Asnjë nuk ka interes që të ketë 4-5 parti shqiptare, 10-15 kryetarë që hyjnë njëri del tjetri, sa themi ne po, thot tjetri jo, dhe padyshim që Ballkani për historinë e tij të zezë, kështu do të qeveriset, me sisteme autoritare.
Është e pamundur që demokracia të zërrojë në Ballkan për shkak të kulturës politike institucionale që ka vetë shoqëria. Ne kënaqemi me dikë që është pasha. Ne nuk themi që ai pasha ka nevojë për dy këshilltarë dhe të dëgjojë çfarë thonë të tjerë dhe le të vendosë vetë. Për këto rrethana, unë them që Albin Kurti, pra për shkak të çështjes së nacionalizmit dhe flamurit, Albin Kurti nuk e mori mbështetjen e amerikanëve, sepse një marrëveshje mund të jetë në formulime sipër, në artime sipër, e fshet apo e pafshet, për mua si Denion nuk ka rëndësi, sepse unë jam i prirur që nëse kufit zgjidhen një herë mirë, pse të mos i bëjmë këto forma të shkëmbimit të real. Do të kujtoj rastin e vitit 2001 kur shpërtheu lufta në ish Republikën Federale e Jugosllavë të Maqedonisë, pra që quhet sot Maqedonia e Veriut. Në pranver të atij viti të 2001-shit, ata nuk zotronin pothuajse 70% të territorit sepse i mbante ushtria çmimtare kombëtare. Por Javier Solana mori Ljupço Georgievsin, kryeministrin dhe Arbër Xhaferin e ndjer, i çoi në Luksemburg apo Liechtenstein dhe firmosën marrëveshjen për stabilizim dhe asociim me Bashkimin Evropian. Pra që do të thotë stabilizim dhe asociim. Pra nëse ti je me minus 70% të territorit jashtë kontrollit, çfarë stabilizimi ke? Ndërsa Shqipëria ka pasur krizën e fundit të dhunshme në 14 shtator të 98-s dhe nuk e afruan asnjëherë për marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Këto janë rrethanat politike të Bashkimit Evropian, një organizatë tërësisht hipokrite dhe unë nëse do të kisha mundësi nuk do ta pyesja fare, por s'kemi ç'të bëjmë sa ata janë. Bashkimi Evropian e di fare mirë që ndryshimi i kufive në Ballkan është i mundshëm. Dhe nuk do të thotë fare që ndryshimi i kufive në Ballkan të jetë ajo e famshme kuti e Pandorës. Fundit serbët morën nga marrëveshja e Daytonit 33% popullat dhe morën 49% territor, ndërsa Federata Kroato-Muslimane mori 51%. Nëse ke 33% popullat, pse duhet marrësh 49% territor? E para, ndaje Republikën Serbske, po ndaje Bosnjën. Po jepi Herceg-Novin kroatëve, lëre Bosnjën siç ka qenë edhe në mesjetës, edhe më mbas mesjetës, ka qenë një republikë, nuk ka qenë republikë, ka qenë një pjesë e dallueshme nga të tjerë. Ka pasur edhe Bosnjë e Madhe, kështu thuaj, se kështu i kemi në Ballkan, Bosnjë e Madhe, Kroacia e Madhe të tjerë. Po nëse kemi mundësi për ndryshuar kufit, unë nuk e shoh asgjë të keqe, qoftë me shkrim të territoreve dhe popullateve, siç ndodhi me Arbër Xhaferin atë vit mbas marrëveshjes për stabilizim asociim me Bashkimin Evropian, kur Akademia e Shkencave të Maqedonisë nxori pikërisht këtë praktikë. Ne të shpërngulim shqiptarët nga zonat ku janë maqedonasit dhe maqedonasit nga zonat ku janë shqiptarët. Dhe marrëveshja që u bën në 13 gusht 2001-shit mes UÇK-s Maqedonisë dhe partnerëve që ishin në qeveri dhe në opozitë është e dëmshme, sepse ne humbëm duke ulur nivelin e popullatës në trevat tona, Kërçov, Gostivar, Strug, Kumanov, kudo që ishim, dhe nuk e kemi gjuhën shqipe gjuhë zyrtare, sepse ajo marrëveshje thotë 20% e popullatës mund të zotrojë gjuhën zyrtare. Përse duheshin bërë ato marrëveshje kur ne na ra edhe në Shkup kjo përqindje, sepse Araçin e nxorën jashtë, Sarajin e nxorën jashtë, pa dy komuna të vogla. Pra nëse do duhet për të bërë një marrëveshje për ndryshimin e kufish, unë do ta mirëprisja. Me dhimbje po. Të gjithë do humbin nga pak. Por i shikohen. Dhe pikërisht kjo marrëveshje është bërë pengesë nga Albin Kurti. Unë kam përshtypjen se është bërë pengesë për kryeministësi. Nuk besoj se Albin Kurti ka qenë aq i zotit, aq i fuqishëm sa të dalë apo të kundërshtojë plotësisht një qendrim amerikan, gjithmonë nëse janë të mirëqëna, të gjitha aludimet që një marrëveshje e tillë po bëhet. Është shumë e vërtetë që Shtetet e Bashkuara duan një marrëveshje përfundimtare Shqipëri-Serbi. Por kjo është e pamundur, po flas Shqipëri, pa jo vetëm Kosovë. Po kjo është e pamundur përderisa pala serbe është problematika kryesore. Kushtëzon bisedimet dhe dialogun me një taks reciprociteti. Më fal, me një taks 100%. Përse nuk e kushtëzon dot Kosova Bosnjën për marrëveshje kur Bosnja ka të njëjtin sjellje ndaj prodhimeve të Kosovës? Ne kemi një marrëveshje të çefta për tregtinë e lirë në rajon, është shumë e zbatueshme. Kosovës i vendosën një fusnot, vazhdoni bëni atë marrëveshje. Pa përse duhet kurzohet dhe lën bisedimet. Dhe askush nuk i thotë Serbisë asgjë. Askush nuk e dënon Serbinë dhe në Kosovën. I kërkohet detyrimisht Kosovës të hiqet taksa 100% apo të reciprociteti. Për çfarë arsye? Po kërkoi edhe palës tjetër. Se nëse këtë e kushtëzon dhe të bindet me apo me pahir, edhe pala tjetër duhet të ketë një të sjellje. Po Serbia ka rosin nga mbrapa. Këto janë rrethana ndërkombëtare, kështu ka qenë, kështu do të jetë selanike ta të pjetë. Sa përfaqësues është koalicioni LDK, AKR dhe NISM? Do të ndalem vetëm tek LDK-ja. Kam shumë besim që ajo si forcë politike po ta ketë vetëm qeverisë mund ta bëjë më mirë se sa më lart. Sepse ka një kulturë, ka një trup institucionale të trashëguar që përpara vitit 90. Ai që një intelektual të mbledhur rreth LDK-s, rreth Ibrahim Rugovës, me shumë bine, me shumë arsyetim, me dy pikat kyçe të Rugovës, që ishte në radhë parë për luftën, që ne mbrojmë shtëpinë tonë. Ai nuk mund të thoshte dilni merrni armat, po padyshim do të gjeni një shprehje e tillë dhe të mbrosh shtëpinë tonë, thotë marrësh pushkën. Dhe dyta që Kosova ka bërë kompromisin e saj përderisa kërkon një rrugë të re, pra që ishte pavarësia. Dhe kompromisi Rugova ka thënë 2 herë në fillim viteve 90 dhe për herë të dytë rreth një muaj para vdekjes, kur në mbamendjen time ka qenë ministër jashtë Fratini në Itali, shkoi ta takonte dhe ai nuk e priti. Dhe tha ne nuk kemi çfarë të bëjmë me kompromis,
Kompromisi i Kosovës është mos bashkimi me Shqipërinë, Kosova të jetë e hapur për Shqipërinë dhe për Serbinë. Pra LDK-ja e ka këtë kulturë institucionale edhe duke plotësuar interesat e ndërkombëtarëve, pa që është mos bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. E zyrtarizuar kjo edhe në planin e Ahtisarit për ato 3 jote famshme, pra jo bashkimi me Shqipërinë apo pjesë në një vend tjetër, jo kthim në pranë 98-s dhe jo ndarje të Kosovës. Por ne jemi këtë situatë sot. Më mirë LDK-ja, po flas për planin e brendshëm. Më mirë LDK-ja ta ketë vetë me qeverinë, që t'i jap dorë edhe solidaritetit apo besimit që kërkon Avdullah Hoti, edhe rimëkëmbjes ekonomike edhe kalimit të pandemisë, pra është shumë e mirë, sepse ka kulturën institucionale. Kështu unë nuk besoj që do të jetë një qeveri e gjatë për këto rrethana. LDK-ja ka qenë e qartë që fillimet e saj politike për kompromisin për Kosovën që është pavarësia. Janë të tjerët dhe janë serbët ata që duhet ta kuptojnë këtë. Unë të falenderoj shumë për gjithçka kemi ndarë bashkë në Faksioz. Faleminderit.